Janë emrat të denjë ministrat e propozuar nga ASA? Tani partia, edhim e krejtë se juve, partia si u politike vendos, i njof edhe njërin edhe tjetrin, të dy, ndoshta 15 vjet, 20 vjet i njof, nuk kanë bartur funksione, veçanërisht ministri, kandidati për minister për shëndetësi, nuk ka pasur ndonjë post të lartë shtetëror, por e njof nga 2006-2007, gjithashtu zotin Krenar Loga e njof shumë më herët, ashtu që është një mundësi për ata, ne nuk mund të gjykojmë para se me filluar punën, po është një mundësi e artë që të përdoftojnë vetë vetën, se kanë kapacitet, po gjithashtu të bëjnë një ngritje të vetë partijës politikë. Dhe normal, gjitha jo pastaj do t'jep një knjatësi dhe një mundësi e re për vetë partijën politike që të pregaditet për zgjedhjet e radhës, po edhe pritja e qytetarëve është jo e sotshme, po është e djeshme, pardjeshme, që ja të kemi një shëndetësi më të mirë.